Qa bëhet ande jashme, Julin? Asnjë gjë, po flet vetëm gazi dhe po dëgjoj këtë. Ai s'lenas me fol. Nuk komunikon dot. Vetëm ka është lezetshëm. Ka bot dje me atë lojën, më çëm ka bot dje sa do u kur. Dje të pash me vërtet, domethënë dje ishe. Po s'kishe më për vëlla. Dje ishe se ti e kalon ajë kështu, po dje se lesh gjën bot. Nuk e kalon. Mos e mbyti më, po për rregullore më 4-4 rregull loje për i mafia. Çfarë loje ishte? Po pra mafia, mafia. Ti bën mafia ti? Jo, asnjë. Ne jam rrit. Ai do të më bëj kështu lirshëm, më nesër, s'ka rëndsi po. Edhe? Po si ka unë e lash herë ta drejtonte ai për respekt dhe pastaj tash më lër tash të lëmë. Jo, jo. Po që do më pas drejt gjithmonë ai. Vetëm ai. Por më duket mua për një gazi, më duket mua për perceptimin sikur gazi. Hm. Ta kesh kupton për sa, domethënë ti bën një bisedë. Mos e duket ty. E pra, e bën kastile. E bën kastile. Del sigur del nga logjika. Shumë mirë vëlla, po e bën kastile. Do të shkoj aty ku do ai. E bëri dje me ne. E bën kastile. Ne po flisim për një temë. Po thosha nuk e kupton. E bën edhe pak humor. Ai do lënë temë tjetër. E bën edhe shumë mirë e bën sepse e zgjon situatën edhe ngacmon edhe e mban më gjallë ose më të karikuar, po. Po edhe të lodh. Po ti si situata tash një herë, dy herë, tre herë, po të njëjtë gjë. Lodh të po ikë tash në lirat, kupton? Dëgjon, po herë duket sikur nuk të ndjek, domethënë, në logjik. Jo, për mua nuk e bën kastile. Ti kishim një debat për dashurinë. Ktu jashtë, mbas asaj folët ju nuk e diu hap dhe këtu mohabet për dashurinë. Jo, po dhe mund do njeriu dy veta njëkohësisht në të njëjtën kohë, ishte pyetja që u hapi një. Normale. Pra, në të njëjtën kohë ti dush dy, e kupton, më kupton? Në të njëjtën kohë. Ai e çonte materializmin thoshte. Është gjë tjetër thoshte, është biznes, ku femrat bëjnë materiale, do të kemë më shumë se një të dashur, është biznes. E kupton? Po s'ishte lidhje me pyetjen. Nuk ka lidhje me pyetjen, dhe ai më shonte kësaj gjë, pa pa nesër. Tre orë duhet të shpjegonë për s'ka lidhje. O po kshu është. I kam mëcum pastaj. Nesër në fund ditës nuk është pozitiv. Është nuk është kështu. Tua? Paktën duhet me pap. Je i sigurt? Shohim klipet. Je i sigurt? Po mendoj se po. Ja dona shumë mendoj. Mendoj se është pozitiv, po. Ama patjetër, patjetër. Është kështu i pa. Patjetër se po bëj atë. Është ka gjithë, do të shkruaj. Kush është? Gazi, gazi. Një për gazi? Që për thoni për gazi? Jo, është pozitiv në fund, në fejt. Nuk është... Lam që është dje kur flisnit për lojën, apo kamen... Dje është... Dje u të shmenda më... Si klasën 8, A me klasën 8, B. Po më qiti nga... Më qiti nga vetja... Ola, nuk lodi, kur që e mirë, po të desin në rjo, vaj... Gjati dje... A, së ishte pura, ma... Angri Ledionet, ashtë ti jashtë. Kupse, jashtë, jashtë. Nuk dë lush. Dijon, kundi, bravo. Do të të jemi në drogo? Po, në bëjla ka treqë, që në gjyre? Dhe se përkojnë. Kam një... Të zeza, kam një kështu si bojqen, i kështu. Dijon, kemi një pojtë sot të madhe? Mile të lavanderia. Që do të bënë, jo të tipë organizimi, kështu. Do menojmë pra të që lëmë prej takim, dëmi takim në orën 2, 3. Mas drege. Mas drege. Edhe bëmi brainstorming, tipit diskutim për që mund bëmë për atë episodin.